Në 19 mars, deputeti Adriatika Limadhi u filmua nga kamerat e Top Channel duke lëvizur në rrugë gjatë urdhrit të karantinimit. Te ditë më pas, Alimadhi bashkë me bashkëshorte njoftojnë se janë prekur nga koronavirusi. Lajmi është bërë i ditur nëpërmjet një statusi në Facebook, të cilën e ka shoqëruar me një foto nga dhoma karantin ku po qëndron prej disa ditësh. Pasi ai rezultoi pozitiv, deputeti i ka shkruar publikisht edhe kryeministrit Edi Rama. Rezervat për sistemin shëndetësor dhe masat e marra nga qeveria. Ai thotë se e gjitha është falso dhe se kujdesin për të kaluar këtë situatë po e bën me bashkëshorten e tij. Ne po përballemi vetë në këtë mënyrë gati prej një jave. Unë së bashku me bashkëshorten po e bëjmë me radhë shërbimin ndaj njëri tjetrit. Këtë e bëjmë në 4-5 orë, sepse po të ishte për interesimin tuaj do të kishim vdekur. Prandaj mos na gënjeni e mos na mashtroni, shkruan Adriatik Alimadhi.